Departamenti Amerikan i Shtetit në raportin e tij për klimën e investimeve në Kosovë për vitin 2023 ka shkruar në investimet direkte të huaja në Kosovë. Mbetën të kufizuara për shkak të disa problemeve strukturore si integrimi kufizuar ekonomik rajonal dhe global, ndërhyra politike në ekonomi dhe gjithësor furnizimi jo i besueshëm energji, një sektor i madh informal, vështirësinë e vendosjes të drejtave pronësore, korrupsioni dhe sundimi i dobët e ligjit duke përfshirë mungesën e zbatimit të kontratave. Në këtë raport trajtohen edhe tensionet në veri të vendit si pasojë marrëdhënieve të panormalizuara nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë. Raporti dash mungesën e njohjes së Kosovës nga Serbia, e shesi problematike për vendin në një numër çështjesë në këtë rast edhe kryerjen e aktiviteteve të përditshme të biznesit. Kosova nuk është antare e Kombeve të Bashkuar dhe fqinë renal, Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina janë ndër vendet që nuk e njohin shtetësinë e saj. Mungesa e njohjes gjithashtu ekspozon Kosovën ndaj vështirësive delikate teknike në kryerjen e aktiviteteve të përditshme të biznesit, thuhet në raportin e Dash. Politikanja serbe e Kosovës Rada Trajković, që aktualisht është këshilltare e ministrit për kthim dhe komunitete, Nenad Rašić në qeverinë e Kosovës, thot se serbët e veriut duhet i pranojnë policët e rinj që janë serb të komunave të tjera të Kosovës. Trajković ka thënë gjithashtu se është e rrezikshme që qytetarët serb të veriut të mos i pranojnë policët e rekrutuar së fundmi. Duke i refuzuar, serbët në veri po forcojnë argumentin malinj se si komuniteti nuk e përkras sundimin e ligjit. Kjo është e rrezikshme. Veriu duhet ketë një forcë policore që pasqyron përbërjen etnike të komunitetit shumicë, në mënyrë që ligji të zbatohet efektivisht. Ka shkruar Trajković duke shtuar se serbët e veriut duhet të shfrytëzojnë vëmendjen e ndërkombëtarëve për të marrë vendim për të ardhmen e tyre me mençuri dhe saktësi. Kryeministri Albin Kurti ka patur një bisedë telefonike me ministrin e punëve të jashtme të Turqisë, Hakan Fidan, të cilin e ka ftuar dhe për vizitë zyrtare në Kosovë. Siç njofton zyra e kryeministrit, ai e uroi atë për rezultatet e zgjedhjeve dhe detyrën e re, duke i ofruar bashkëpunim të plotë dhe të ngushtë në avancimin e mëtejshëm të marrëdhënieve bilaterale mes Republikës Kosovës dhe Turqisë, si dhe ka falendëruar kryediplomatin turk për mbështetjen në fushën e mbrojtjes. U bisedua për bashkëpunim në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, me që rast kryeministri Kurti e falenderoi për mbështetjen e Turqisë ndaj Kosovës në kuadër të NATO-s, si dhe mbështetjen ndaj forcave të sigurisë Kosovës, thuhet në njoftimin e qeverisë. Zyra e kryeministrit në njoftimin e bisedës telefonike ka kujtuar se së fundmi arsenalit të ushtrisë Kosovës janë shtuar dhe dronët Bayraktar TB2, të cilët janë bler pikërisht nga Turqia. Deklaratës së zëvendës kryeministrit të Kosovës Besnik Bislimi, ku ky i fundi denoncoi thirrjes shoviniste dhe tifozëve ultranacionalist Crvena Zvezda që kërkonin kthim të ushtrisë serbe në Kosovë, i ka reaguar dhe zyrtari serb Petar Petković, i cili shkroi se kur Bislimi s'ka shishe të ujit, ai gjuan me rrena. Në mungesë të shishes së ujit, Besnik Bislimi gjuan me rrena. Ai është ekspert në këtë fushë, si dhe në provokime dhe konflikte, ka shkruar Petar Petković, drejtori zyrës për Kosovën e qeverinë e Serbisë. Bislimi reagoi fort dje ndaj thirrjeve fashtiste të tifozëve serb teksa dhe u shpreh se gjithçka në Serbi, prej mediave deri te shkenca, përdoret nga Vučić për të nxitur dhunë, terror, tensione dhe luftë. Një përplasje tjetër mes Bashkimit Evropian dhe qeverisë së Kosovës duket në horizont. Përplasje po aq e madhe sa ajo e muajit maj, ku dallimi në interpretime për atë që kishte ndodhur në takimin e 2 majit ishte tepër i madh. Tani çështja ndryshon, por dallimi vazhdon të jetë i madh. Në një mënyrë jashtëzakonisht të çuditshme, u raportua një deklaratë me implikime të forta politike nga ana e zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi, me 24 korrik, sipas të cilit Kosova nuk duhet të shpallë zgjedhjen e veri pa u hequr sanksionet nga BE-ja. Dy ditë më pas, kësaj më shoi dhe më fort kryeministri Albin Kurti. Ai tha që nuk ishte kushtëzim formulimi më sipër, por thjesht e logjikshme që të ndodhë paraprakisht heqja sanksioneve nga BE-ja para se të shpallëshin zgjedhjet e reja. Nuk besoj që dikush pret që pa u bërë deskalimi plot të ketë zgjedhje në veri, por natyrisht që ne vazhdojmë punën dhe mëtutje. Ne jemi duke përgatitur që të ketë zgjedhje të parakoshme, deklaroi kryeministri Kurti. Sipas analistëve politik në Kosovë, kjo në kupton se nuk ka ende një qartësim nëse pozicioni qeveritar përcaktohet me foljen duhet apo me foljen do. Kosova nuk do të shpallë zgjedhje në veri pa u hequr sanksionet nga BE-ja. Duket se qeveria Kurti nuk e di ende, teksa BE-ja në anën tjetër përkërkon që zgjedhjet e reja do të duhet të njoftohen sa më shpejt të jetë mundur.
Derek Chollet ka qenë një nga njerëzit kryesorë të sekretariatit amerikan të shtetit, Anthony Blinken, i cili ka kushtuar kohë procesit të dialogut në mes të Kosovës dhe Serbisë. Atë shpeshherë kemi parë teksa ka ndërhyrë me telefonata nga Washingtoni, ndërkohë ai vetë ka realizuar edhe vizita në rajon, specifikisht Kosovë dhe Serbi, për të prezantuar kërkesën amerikane për vazhdimsinë e dialogut, deri në marrëveshje dhe shpeshherë edhe për mos tensionim të situatës. Por pasi gati 3 vitesh e shërbim në ekipin e Blinken, ai është nominuar për të marrë pjesë në pozitën e nën sekretariatit të mbrojtjes për politikë. Pavarësisht kësaj lëvizje brenda qeverisë amerikane, puna e Chollet do të jetë përsëri e lidhur me rajonin e Ballkanit Perëndimor, në mënyrë të veçantë dhe Kosovën. Detyra e tij do të jetë krijimi dhe mbikëqyrja e strategjisë dhe politikës së sigurisë ndërkombëtare, si dhe politikën ushtarake në lidhje me qeveritë huaj dhe institucionet e tyre mbrojtëse. Përfshirë dhe rregullimet për praninë e forcave amerikane, përdorimin e objektiva ushtarake në vendin pritës, aksesin në territorin e vendit pritës dhe të drejtat e funksionimit dhe mbrojtjen e statusit për personelin e departamentit të mbrojtjes të vendosur jashtë bazë. Këto përgjegjësi do ta mbajnë të lidhur me Kosovën pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë praninë ushtarake në Kosovë dhe ka një nga bazat më të mëdha aty. Ai po përflitet se ditëve në vazhdim pritet që të zhvillojë një vizitë në Kosovë, vizitë kjo që po konsiderohet si një nga më të rëndësishmat.